Partitë po bëjnë përgatitjen finale të listave të kandidatëve për kryetar komunesh dhe këshilla komunal për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Nga partia Ali Ahmetit deri më tani kanë dalë me emra të vjetër që do të kandidojnë përsëri në zgjedhjet lokale. Kandidati i BDI-s për Çairin do të jetë kryetari aktual Visarganiu, për Dibrën Hekuran Duka, për Likovën Erkan Arifi, për Strugën Kramis Merko, për Sarajin Blerim Bexheti dhe në Gosivar do të kandidohet Nevzat Bejta, ndërsa në Tetov përsëri Teuta Arifi. Kryetari aktual i Korçovës Fatmir Dehari gjithashtu është në listën e kandidatëve të BDI-s, por nipi i Ahmetit Fatmir Limani do të jetë kundërshtari i tij i pavarur. Limani është ish-zyrtari i lartë i BDI-s, ndërsa në mbështetje të Fatmir Limanit kanë dalë edhe ish-zyrtarë të tjerë të lartë të BDI-s, përfshirësh zëvendës kryeministrin Musa Xhaferi dhe dajën e Ahmetit Fazli Veliu. Në përgjim, po jam për të ushtri, do edhe atyre që janë një ashtë të këtër për klinje. Mund të thonë në fund se shumë kush ka rektuar për këtë, unë për veç vetimit s'kam qëjat. Sot, pas 4 vitësh, do të shihim. Opozita shqiptare ende nuk ka shpallur kandidat për kryetar komunën e Tetov, Struk, Kërçov dhe Saraj dhe sipas informacioneve, këtë do ta bëjë javën e ardhshme. Në Gosivar, koalicioni ASHO Alternativa garon me Arben Taravarin, në Vrapçisht me Isen Shabanin, në Bogovin me Albon Xhemailin dhe në Çair me Bekim Salin. Në Gosivar, Besa e kandidon Fadil Zendelin, ndërsa jo zyrtarisht në Tetov, kryetari i partisë Bilal Kasamik do të kandidojë përsëri. Zaev njoftoi koalicion me të gjithë partnerët qeveritar, por ende nuk është precizuar se si do të kandidojë në zgjedhje. Mbështetja ndërpartiake është paralajmëruar për raundin e parë ose të dytë të zgjedhjeve lokale. Në zgjedhjet lokale LSDM-ja përsëri do të kandidojë për kryetar të Shkupit me Petre Shilegovin. Partia në pushtet deri më tani ka identifikuar disa kandidat, të gjithë do të konfirmohen pas 20 gushtit. Slednata nedova 23 do ka 20. Javën tjetër 23 deri më 25 gusht ne duhet të përfundojmë sepse duhet të lëm disa ditë për të mbledhur dokumentet e nevojshme. Dhe ajo është sigurisht deklarata e notarizuar, konfirmimi i mosdënimit dhe të gjitha dokumentet e tjera. LSDM dhe koalicioni në nivel qendror kalojnë shumë kohë duke folur për të qenë në gjendje të përcaktojnë së pari kandidatet më të mirë, së dyti përfaqësimin e barabartë në listat e këshilltarëve. Gjithashtu në mënyrë që më në fund të kemi kohë të mjaftueshme për të paraqitur listat e kandidatëve sipas afatit të publikuar nga KSZ-ja. Nga VMRO-DPMNE-ja nga ana tjetër paralajmëruan emra të rinë në zgjedhjet lokale, madje 90% e kandidatëve që do të garojnë për kryetar të komunave, deri tani nuk e kanë ushtruar postin. Ndonëse deri tani janë përcaktuar kandidatët e VMRO-DPMNE-s për disa qytete, megjithatë edhe më tutje nuk shpalosin se kë do të kandidojnë për qytetin e Shkupit. Si emra të mundshëm për kandidat jo zyrtarisht përmenden ish-kryetari i Shkupit Koce Trajanovski, por edhe kryetari aktual i lidhjes së odave ekonomike Daniela Arsovska, që vlen si e afërt me VMRO-DPMNE-n nga koha ish-kryeministrit Nikola Gruevski. Në raport me trupat partijak, unë vetëm do të përgjigjesh qytetarët dhe mediat që të durojnë edhe një kohë të shkurtër. Trupat partijake të kryejnë punën e tyre lidhur me filtrimin e kandidatëve dhe votimin, ndërsa për shpalljen e kandidatëve, kjo do të jetë së shpejti. Siç paralajmëruan që më parë, lidhur me personat, po, do të shpallet numri i madh i kandidatëve. Në zgjedhjet e caktuara lokale për më 17 tetor, për herë të parë do të votohet me gjurmë të gishtit.